Vdesin në banesë nëna dhe 2 fëmijë të rëndë edhe një 16 vjeçare, shkak asfiksia, dyshohet rrjedhje e gazit ose tymi nga soba e drurit. Rama në diskutime për të mbledhur 1 miliard euro ndihma, Holanda dhuron 3 milion, Kanadaja konfirmon pjesëmarrje në konferencën e donatorëve. Diskutohet në Elize formula e zgjerimit të Bashkimit Evropian, Macron dhe Rutte sqarojnë qëndrimin që do të kenë për negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Velia i premtoi rrugë të lira, por Tirana u kthye në një qytet të pakalueshëm. Të gjitha rrugët u bllokuan sot nga trafiku. Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić do të zhvillojnë në Myni takimin e tyre të parë, pritet të diskutohet edhe çështja e tarifave të mallrave. Të nderuar televizionistë, përmbrëma e përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin Ora. Gazi ka shkaktuar tragjedinë e radhës në Ostren të Bulqizës. Nëna dhe 2 fëmijët kanë humbur jetën të helmuar, ndërsa një tjetër fëmijë i familjes po lufton për jetën në spital. 16 vjeçaria e mbijetuar po mbahet nën kujdesin intensiv të mjekëve. Ngjarja ka ndodhur në familjen e Ylber Tholës në zonën e thellë në kufi me Maqedoninë. Një tragjedi u shënua të premte në një shtëpi në Ostren të Madh të Bulqizës. Nëna 40 vjeçare së bashku me një djalë dhe një vajzë ndëruan jetë, ndërsa vajza tjetër e familjes fatmirësisht mbijetoi. 4 anëtarët e familjes dyshohet se u helmuan. Paraprakisht dyshohet se shkaku bë rrjedhje e gazit brenda banesës, ku janë hapur dyert e mortit. Por do të jetë ekspertiza ajo që do të zbuloj shkakun e tragjedisë në familjen e Ylber Tholës, i cili prej pak muajsh është nisur për të punuar emigrant në Greqi. Viktima mbetën nëna 40 vjeçare Rajmunda bashkë me 2 fëmijët, Rudinën dhe Fationin. Ndërsa Merita, rreth 16 vjeçe, u gjet në gjendje kritike. Ajo mori ndihmën e parë në spitalin e Peshkopis dhe në mbrëmje u soll në Tiranë. Mjekët e traumës thanë se ajo është jashtë rrezikut për jetën, por ende po mbahet në nënvëzhgim. Mjekët më thanë është jashtë rrezikut për jetën, është në nënvëzhgim në dhomën e mjekut. Në banesë unë komunikova me një të afërmit prapton, aty me një kunatin tim, tha nuk di asgjë. Në spitalin e traumës ka qenë edhe presidenti Ilir Meta, i cili e ka vizituar vajzën. Vajzës nga Bulqiza është e mirë dhe e qëndrueshme dhe mjekët po bëjnë një punë shumë të mirë për ta mbajtur jashtë çdo rreziku. Dyshimet janë se nëna dhe fëmijët janë helmuar gjatë natës, por tragjedia u zbulua vetëm në mëngjesin e së premtes nga një familjare, pasi nuk kishte parë asnjë person jashtë shtëpisë. Një grup i posaçëm hetimor po punon për zbardhjen e tragjedisë, edhe pse nga të dhënat e para dyshohet për helmim nga gazi. Pranë familjes mësohet se kanë shkuar edhe zyrtar të lartë të Bashkisë Bulqiz, ndërkohë që për tragjedinë reaguan si presidenti Meta, ashtu dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Edhe tërmeti i 26 nëntorit vazhdon të trondis, ndonë se arriti të shpëtoj lëkundjeve dhe të dali gjallë nga rënoja. 81 vjeçaria Gjemaile Tema, së bashku me antarët e tjerë të familjes, e kanë braktisur shtëpin pasi nuk arrin dot të përballojnë temperaturat e ulta. Kjo është 81 vjeçaria Gjemaile Tema nga Ishmi. Më 26 nëntor, rënojat e banesës e zum poshtë, por fatmirësisht familjarët arritën ta shpëtonin. Mra 2 kanaqet e djalit të më shpen. Mra me gjithë nosën, ka tërhek nosë arshën, si kështë kem gjumë parë. Ne solle ku kena ne kështu, si për ka rejset e, thashre zoti ma, pasëm kjenë tepër. Ne kom gishtet e kombë tonë të 7.000 jalli që i 4 muaj. Për zotin e madhë kena pa vdekën para sesh. Se më detë që i në tërim. Më detë që zdi si se kara këtë tërmet e këne, nësina më bena. Nën Gjemailja tregon se lëkundit e forta të tërmetit ja shkatëruan shtëpin ku jetonin 10 persona. Që prej asaj kohe kanë jetuar në çadër, por i ftohti detyroi të riktheheshin në banesën që rrezikon të shëmbet e gjitha. Ina me gripi lumnona se u plavitëm ato më çadrët, e ne kena ardhë që këto. Ne ina më ditë zezë. Nën Gjemailja i bën thirrje kryeministrit që të ndihmojë sa më parë, pasi nuk ka se ku të shkojë, së bashku me antarët e tjerë të familjes.
Ndërkohë sa i takon tërmetit duket se mbështetja për Shqipërinë nuk do të mungojë, Holanda do të dhurojë 3 milion euro për rindërtimin, ndërsa Kanadaja ka konfirmuar se do të marrë pjesë në konferencën e donatorëve në Bruksel. Ndërkaq më herët kryeministri shqiptar Edi Rama ka njoftuar se fondi për rindërtimin shkon në rreth 1 miliard euro. Kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama po shfrytëzon takime gjatë konferencës së sigurisë në Mëny për të kërkuar mbështetjen e shteteve pjesëmarrëse për të ndihmuar vendin tonë në procesin e rindërtimit. Edi Rama mori edhe konfirmimin e homologut kanadez për pjesëmarrjen e shtetit të tij në konferencën e donatorëve që do mbahet të hënën në Bruksel. Shpreh edhe një herë ngushëllimet e mia për tërmetin e tmerrshëm për të cilin folëm kur u takuam në NATO. Kanadaja është e angazhuar për të marrë pjesë edhe në konferencën e rindërtimit në Shkurt. Ju e dini që keni një ndikim shumë të madh tek shumë nga homologët tuaj. I entuziazmuar nga prania e Kanadas në takimin e procesit të rindërtimit, Edi Rama harroi edhe protokollin. Faleminderit për kohën dhe faleminderit që ulët nga ana e flamurit shqiptar. Ne i nderojmë gjithmonë anët e flamujve. Më herët kryeministri Rama takoi edhe homologun e tij të Kuvajtit. Franca dhe Holanda filluan koordinimin mes tyre për negociatat e pranimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut përpara takimit të Këshillit të Bashkimit Evropian që do të zhvillohet në fund të marsit. Presidenti Emmanuel Macron priti për këtë qëllim në Elize kryeministrin holandez Mark Rutte. Ndërkohë në Bruksel po bëhen edhe përpjekjet e fundit për konferencën e donatorëve për Shqipërinë. Dy vendet skeptike ndaj negociatave me Shqipërinë, Franca dhe Holanda filluan koordinimin mes tyre përpara takimit të Këshillit të Bashkimit Evropian në fund të marsit. Ky takim vjen në një kohë që Komisioni Evropian ka paraqitur metodologjinë e re të zgjerimit, për të cilën Parisi zyrtar ka dhënë miratimin paraprak. Presidenti francez Emmanuel Macron priti në Elize të premten kryeministrin holandez Mark Rutte. Jo zyrtarisht Franca ka shprehur dakordsinë e saj në lidhje me metodologjinë e re, ndërsa përqendrimi që do të mbajë në lidhje me fillimin e bisedimeve të pranimit ka thënë se do të konsultohet me vendet e tjera dhe takimi së premtes në Paris vjen në kuadrin e këtij konsultimi, ndërsa Holanda, pavarësisht pakënaqësive që ka shprehur ndaj cilësisë së reformave të Shqipërisë apo shqetësimet e ngritura në lidhje me krimin e organizuar, thotë se do të ndjek qëndrimin e Francës. Një qëndrim më i qartë i Macronit për politikën e jashtme pritet ndërkaq pas pjesëmarrjes në konferencën e sigurisë së Munihut. Ndërkohë në Bruksel po bëhen përgatitjet e fundit për konferencën e donatorëve për Shqipërinë, që zhvillohet më 17 shkurt. Gjatë konferencës, kryeministri Rama dhe presidentja e Komisionit von der Leyen do të nënshkruajnë dhe marrëveshjen përkatëse. Presidentja do të marrë pjesë në konferencën ndërkombëtare të donatorëve së Bashku për Shqipërinë. Kjo konferencë organizohet nga presidentja von der Leyen dhe Komisioni dhe ka për qëllim të mbështesë përpjekjet për rindërtimin në Shqipëri, pas tërmetit që e goditi në mënyrë shkatëruese më 26 nëntor, tha zëdhënësja Dana Spinat. Në konferencë do të marrë fjalën presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel, presidentja von der Leyen, kryeministri Rama, ministrat të kabinetit qeveritar, ndërsa raportin e vlerësimit të dëmeve do ta prezantojë koordinatoria kombëtare Milva Ekonomi. Komisioni i Ekonomisë miratoi ndryshimet ligjore të propozuara nga qeveria në kuadër të operacionit anti-KÇK, ndërkohë që nuk kanë munguar edhe debatet. Diskutimet shkaktuan replika edhe mes përfaqësuesve të mazhorancës, Ervin Pushati dhe Anastas Angjeli. Ndërsa zëvendës ministri i Brendshëm u shpreh se deri tani menaxhimi i aseteve të sekuestruara ka patur problematika deri në humbjen e provave. Komisioni i Ekonomisë miratoi ndryshimet e kërkuara nga mazhoranca në projekt ligjin për administrimin e pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara, pjesë e paketës anti-KÇK. Drafti parashikon që agjencia që administron pasuritë e bllokuara dhe të sekuestruara të kalojë nga Ministria e Financave në varësi të Ministrisë së Brendshme. Në kuadër dhe të gjithë paketës të përcjellë dhe nga qeveria për të intensifikuar luftën kundër krimit organizuar dhe terrorizmit. Diskutimi për draftin e qeverisë shkaktoi përplasjet mes mazhorancës dhe opozitës së re. Ervin Pushati tha se pakica po i del në mbështetje krimit organizuar, i cili sipas tij arkton çdo vit minimalisht 1.5 miliard dollar të ardhura nga aktiviteti i palishëm. Është një makineri e strukturuar shumë mirë me 1.5 miliard dollar në vit aktivitet minimalisht. Gjatë seancës në Komisionin e Ekonomisë nuk munguan as debatet mes vetë përfaqësuesve të mazhorancës.
Të gjithë jemi politikan, por jemi dhe profesor, 4-5 këtu brenda, edhe komisioni ta ketë për nder që i ka ata. Mbrojmë krimin, domethënë është tjetër gjë fare atë që thash. Nga ana tjetër, deputeti Artur Roshi e cilsoi draftin si një zhurmë që do sfumohet shumë shpejt dhe akuzoi qeverinë se deri tani ka bërë biznes me krimin e organizuar. Po keni bërë biznes me ta, edhe për të mos a shumë vjen, në mënyra të tërthorta ose keni lejuar më saktë. Nga ana tjetër, zëvendës ministri Lamallari tha se problemi kyç me pasuritë e grupeve kriminale ka qenë menaxhimi i objekteve apo sendeve dhe ruajtja e provave të lidhura me to, pasi deri më tani ka pasur stok në drejtoritë e policisë dhe në komisariate dhe përpasoj shumë prova që askush nuk di se ku janë. Nuk e di askush ku janë, ku ndodhen. Kreu i Agjensisë Artur Kala tha se pasuritë kriminale do të sekuestrohen gjatë hetimit dhe gjykimit, ndërkohë që nëse gjykata vendos t'u kthejë pronarve, vendimet do të ekzekutohen. Por ndërsa në komisionet parlamentare po diskutohet akti normativ i paketës quajtur anti-KÇK, prokuroria e posaçme SPAK i ka kthyer policisë së shtetit për plotësim me materiale 5 dosje të referuara deri tani në kuadër të operacionit anti-KÇK. Organi i akuzës ka kërkuar prova shtesë për këto raste përpara se dalë me një vendim, ndërkohë që policia kërkon burimin financiar të pronave nga 2 persona të dënuar për trafik droge në Angli nga Elbasani. Është fjala për Klodian Çapjan dhe Emilian Shekën, të cilët kanë 48 orë kohë për të dorëzuar formularin në polici. Lajmet e publikuara në media për një video me protagonist ambasadorin e Bashkimit Evropian dhe një zëvendës ministre të qeverisë, kreu i shtetit i ka cilësuar si shantazh për të dëmtuar figurën e diplomatit evropian. Zëdhënësi i presidentit njoftoi se kreu i shtetit Meta do t'i kërkojë autoriteteve nisjen e hetimeve për të çuar përpara drejtësisë autorët e këtij shantazhi. Presidenti i Republikës Ilir Meta e cilëson shantazh ndaj ambasadorit të Bashkimit Evropian Luigi Soreka, lajmet të publikuara në media për ekzistencën e një video komprometuese të diplomatit me një zëvendës ministre të qeverisë Rama. Zëdhënësi i presidentit me anë të një statusi në rrjetet sociale dënon sulmet ndaj diplomatit dhe bën me dije se presidenti do të kërkojë nga autoritetet zbardhjen e kësaj çështje. Prapja e këtyre lajmeve është dashakeqe me qëllim goditjen e figurës ambasadorit të BE-s. Presidenti Meta duke shprehur solidaritetin e tij të plot me ambasadorin e BE-s, si dhe me një zëvendës ministre të qeverisë, e cila mësohet se gjithashtu është përfolur paturpsisht në këtë çështje, bën me dije se shumë shpejt do t'i kërkojë zyrtarisht institucioneve të drejtësisë, policisë së shtetit dhe shërbimit informativ shtetëror të nisin me një retimet për zbardhjen pa asnjë vonesë të autorëve dhe urdhëruesve të këtij shantazhi të dënueshëm ndaj 2 autoriteteve. Gjithashtu Blushi shkruan se kreu i shtetit i bën thirrje gazetarëve të distancohen urgjentisht nga çdo skenari i fabrikimit të lajmeve të rreme, me qëllim shantazhimin e ambasadorit të Bashkimit Evropian dhe çdo diplomat tjetër në Tiranë. Partia Demokratike paralajmëron protesta kundër qeverisë së Edi Ramës nëse mazhoranca nuk do të pranojë propozimin për zgjedhje të parakohshme me qeveri teknike. Paralajmërimi ka ardhur nga kryetari i Partisë Demokratike pas një takimi me përfaqësuesit e Komisionit të Venecias. Opozita e bashkuar ka shprehur para Komisionit të Venecias shqetësimin se përveç krizës politike vendi është futur në krizë të thellë kushtetuese. Në një prononcim për mediat pas takimit me të dërguarit e Komisionit të Venecias në Tiranë, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha nënvizoi se qeveria e Edi Ramës ka kapur pushtetin politik dhe ato gjyqësor dhe sipas tij këtë tregon mjaft qartë miratimi i ligjit për funksionimin e gjykatës kushtetuese një ditë para mbërritjes së Venecias. E gjitha kjo ka çuar vendin në kolaps total. Të drejtat e qytetarëve janë të kërcënuara, prona e qytetarëve është e kërcënuar, jeta e qytetarëve është e kërcënuar, siguria e qytetarëve është e kërcënuar, sepse shteti shqiptar, Republika e Shqipërisë, sot nuk është e shqiptarëve, por është e një grushti pushtetarësh të lidhur me një grusht kriminalësh dhe oligarkësh, që së bashku kanë kapur zgjedhjet, parlamentin, bashkitë, gjykatën kushtetuese, gjykatat e vendit. Për ta çliruar vendin nga kriza politike, opozita jashtëparlamentare ka propozuar qeveri teknike dhe zgjedhje të parakohshme, por në rast se mazhoranca do ta refuzojë një zgjidhje të tillë, Lulzim Basha ka një paralajmërim për Edi Ramën. Nëse pala tjetër do të vazhdojë të vendosë interesat e pushtetit vet dhe të atyre me cilët ka ardhur në pushtet, të kriminalëve dhe oligarkëve kundër interesave të shqiptarëve, atëherë opozita bashkë me qytetarët do të marrin vendimet që i takojnë një shoqërie europiane.
Pas takimit me opozitën, delegacioni i Venecës ka shkuar edhe në zyrën e kryetarit të KD-s Ardian Dvorani, i akuzuar nga kreu i shtetit për shkelje të kushtetutës. Misioni fakt mbledhjes do të dalë në një opinion përfundimtar për emrimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese në seancën plenare të 20 marsit. Trafiku në Tiranë këtë të premte ka qenë në një kaos total, rrugët kryesore të kryeqytetit, por edhe ato hyrëse ka qenë krejtësisht të bllokuara. Ndonë sekretari i Bashkisë Erion Veliaj në deklaratat e tij flet për qarkullim të lirshëm, vetë drejtuesit e mjeteve shprehen të irrituar për situatat ku duhet të gjenden çdo ditë. Një pjesë e madhe trafikut në Tiranë është kot, xhiro kot që shohim makinë re. Sa doli KÇK-ja që të kap dhe të pyet, të kujt e ke makinën, ma tregoj çik faturën, shkun gjithë ta cubat dhe gjithë lacat në përvrimat e miut dhe ra trafiku në Tiranë. Është këtu problemi. Nuk ka të bëj fare me rrugët. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj është treguar i bindur kur ka folur në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, por në fakt në rrugë është krejt e kundërta. Sipas kësaj harte, rrugët e Tiranës janë krejtësisht të bllokuara. Të hysh në kryeqytet, siç tregojnë këto pamje, është një mision i vështirë. Edhe në rrugët kryesore situata është tejet e rënduar, me radhë kilometrike ku mjeti shumë pak mund të lëviz. Drejtuesit e automjeteve shprehen të revoltuar për trafikun. Gjitha bëjnë punë vetë, edhe semafori punë vetë e bërë, edhe policia më kam, nuk është punë për policia për këtu. Këtu është dëndja, sepse dalin njerëzit gjithë me makina, kaq për ballon. Neve na blokon, sidomos ne taksigjit kemi shumë humbje, sepse kur ka trafik edhe tamon hakur nuk e marrim dot. Ndoshta kryetari i bashkisë para se të krenohet me deklaratat imagjinare, do të duhet të zbres në terren dhe të kërkojë një zgjidhje për të lehtësuar qarkullimin në kryeqytet. Në ditën e dytë të grevës së urisë për 27 pagat e prapambetura, punonjësit edhe në stacionit të Poçemit thanë se ka patur tentativa për t'i përçarë, duke u ofruar vende pune vetëm disave prej tyre. Por 18 punonjësit e në stacionit që furnizon me ujë dhe energji elektrike Mallakastrën thonë se vetëm lëvrimi i parave do t'i bëjë të tërhiqen nga ky akt ekstrem. Punojësit e në stacionit të Poçemit në Mallakastër thonë se tentuan t'i përçajnë që 24 orët e para të grevës së urisë për 27 pagat dhe sigurimet e prapambetura. Thonë se disave u kanë ofruar vende pune, por që i kanë refuzuar. Ja dhe mua të pari dhe 4 operatorëve të tjerë të parë me fjalë në stacionit, u kanë thënë që do të lidhim kontratën, drejtori veti OST-s, do lidhim kontratën me juve të henën. Për marrëveshje ulen vetëm me një kusht. Në këtë masë ekstreme nuk janë futur për të shkuar as te OSHE-ja, as tek bashkia. Unë po kërkoj pagat e prapambetura. Pa marrë pagat e prapambetura nuk ka negociata me mua. Në qoftë se këtij shteti një berë me fjalë barr, atëre ne kërkojmë këto rrogat, na japi këto rrogat e prapambetura dhe ti marrin punëtorë nga Siria, ti marrin nga duan. Ne do ikim. Në stacionin e pompimit janë 14 grevist, disa nga të cilët kanë shfaqur edhe problemet e para me shëndetin. Dhe jam shumë i vendosur që greva jonë të shkojë deri në fund. Punojësit e në stacionit elektrik dhe atij të pompimit në Poçem kanë qenë në varësi të uzinës së naftës në Ballsh, por nuk janë paguar prej gati 2 vitesh. Në total janë rreth 850 punonjës të uzinës që janë në protesta për pagat e prapambetura dhe rinisjen e punës në rafineri. Në Mynih të Gjermanisë ka nisur sot konferencë